dokumentar i kadarem i regji të Piero dhe Eno Milkanit rikthehet në ekran për publikun. Regjizori para 7 vitesh ka udhëtuar në çdo vend që kadare ka jetuar dhe ka lënë gjurmë. Dokumentari zëfill në shtëpinë ku gjeniu i letrave shqipe u lind dhe kaloi fëmijërinë, në Gjirokastër. Për të vijuar me studimet e larta në Tiranë, vitet e qëndrimit në Institutin e Letërsisë Botërore Maksim Gorki në Moskë, deri tek arritjet pas viteve 90 në Paris e jo vetëm. Është realizuar para 7 vjetësh dhe synimi ishte që të bëhej një premierë televizive në 75 vjetorin të Kadares. Në këtë dokumentar publiku njihet me ëndrrën e dytë të Kadares, të qenit regjisor në filmimet e vajzave moskovite me kamera, pa harruar dhe kontributin e madh që ka dhënë në kineman shqiptare dhe jo vetëm si skenarist. Film i xhiruar nga dora e tij bën objekt studimi për kritikët, për historianët e letërsisë, po të vini re, vëmendja e tij përqendrohet te sytë, te buzët e vajzave, te këmbët e tyre. Ajo që do të mbezgjat në kujtesën e spektatorit është pajtimi i shumëpritur Kadare Agolli, pas një mungese të gjatë ata takohen. Kohët herdhën të tilla që mbas vitit 92, Kadareja, përse këtë dritëroj, po së vise nuk takoheshin. Shkova, të dritëroj, takova, dritëroj naturisht që tha po. Shpalli antari Akademisë Shkencave në Francë në vitin 1996, çmimi Princi i Asturias, nominimi për Nobel, por edhe çmimet të tjera ndërkombëtare, janë pjesë dokumentarit që do të mbyllet në familjen e tij për krah Elena Kadares.